Dëshiroj të theksoj arritjet kryesore të bëra në mbrojtjen e të dhënave, miratimin e ligjit të ri për mbrojtjen e të dhënave në dhjetor 2024, që shënon një hap përpara. Ky legjislacion tani është i harmonizuar plotësisht me rregulloren e mbrojtjes së të dhënave të BE-s dhe direktivat në zbatim të saj. Rezultati i bashkëpunimit disa vjeçar në udhëheqjen e institucioneve tuaja parashikohen në këtë ligj, i cili parashikon formën e përpunimit të të dhënave, ndërkohë që forcon edhe të drejtën e mbrojtjes të individit. Duke reflektuar për bashkëpunimin tonë, vërej një bashkëpunim të frytshëm midis pranisë së BE-s në Shqipëri dhe institucionit tuaj. Iniciativat tona janë përqendruar tek rritja e ndërgjegjësimit dhe qasjeve praktike në mbrojtjen e të dhënave dhe në hetimet, siç janë lidhja kryesore midis të drejtave të njeriut dhe teknologjive digjitale. Ky aktivitet na tregon se si teknologjitë prekin privatësinë, llogaridhënien dhe praktikën e institucioneve. Prania së BE-s në Shqipëri mbetet e angazhuar për të vazhduar bashkëpunimin e ngushtë me institucionin tuaj, të përmirësojë qasjen e informacion që është thelbësore për besimin e publikut.